Në kursit ndërkombëtar për sheshin monumental Adem Jashari. Sot bëhen 4 vjet nga marrëveshja e Washingtonit. Kosova përfitoi vetëm njohjen nga Izraeli. Prokuroria speciale ngre akt akuz kundër një gorani për veprën penale, krime lufte kundër popullsisë civile. Në fshatrat kufitare e policia e Kosovës dhe ajo e Shqipërisë asgjësojnë bim narkotike disa persona në hetime. Mirëmbrëma të gjithëve, mirë se vini në këtë edicion qendror lajme të nderuar teleshikues. Janë prezantuar 5 projektet për sheshin monumental Adem Jashari në Prishtinë, të cilat pas vlerësimit nga juria profesionale dhe nga kritika e publiku, do të përzgjidhet propozimi që i përmbush kriteret e kërkuara. Monumenti synon të nderoj përkushtimin, guximin dhe sakrificën e palëkundur të Adem Jasharit dhe familjes së tij gjatë luftës së Kosovës për pavarësi dhe të shërbejë si kujtesë e fuqishme për rolin e tyre kryesor në lëvizjen çlirimtare dhe përkushtimin e tyre ndaj kauzës kombëtare. Do të lidhem tani drejt për drejt me gazetaren Arlinda Sejda, e cila së bashku me mysafirin e saj do të na prezantojnë projektet të cilat janë ngarë për sheshin Adem Jashari. Arlinda, mirëmbrëma, të përshëndes. Mirëmbrëma, Alketa, përshëndetje për ju dhe gjithë shikuesit. Po, në fakt, jam bashkë me kryetarin e komunës Prishtinës për parim Rama, pikrisht në këndin ku tashmë janë të ekspozuara të gjitha ato si që ju i that dhe sigurisht si pyetje të parë do doja që kryetari të na flasë për simbolikën e tyre. Kryetari, faleminderit që jeni me ne. Knaqësi me qenë me juve dhe me gjithë qytetarët e kryeqytetit. Sot jemi këtu në ekspozitën të cilën e kemi organizu të konkursit të herojt tonë kombëtar Adem Jashari dhe familjes. Një konkurs i cili e reprezenton në mënyra të ndryshme faktikisht gjithë atë që ka dhënë kjo familje, së bashku me herojnë tonë kombëtar, edhe këtu keni 5 projektet të cilat i kemi përzgjedhë, pra i ka përzgjedhë juria profesionale si projektet më të mira, prej të cilave tash kërkojmë që edhe qytetarët e kryeqytetit të na bashkangjiten këtu, do ta kemi këtë ekspozit të hapur një javë, të na bashkangjiten dhe ta shohin, të shohin këto 5 projekte dhe të votojnë për cilin projekt ju pëlqen, kështu që do ta marrin parasysh edhe votën e qytetarëve përveç edhe juristë profesionale. Pra këtu po shihni projekte të mrekullueshme të cilat faktikisht shkojnë përtej asaj standardes apo çka shihet normal në për pjesë të ndryshme të Kosovës, ose mënyra se si ne dojmë t'i respektojmë edhe t'i shmojmë herojt tonë kombëtar. Kjo është një element shtesë, sepse kemi kërkuar që përveç intervenimeve, të mendohet për intervenime arkitektonike, urbane, artistike, të mendojmë edhe për teknologjinë tash inovative, si inteligencën artificiale, edhe në mënyrat të ndryshme apo më të avansuara të tregojmë edhe tregimet për herojnë tonë kombëtar, për familjen, për madhështinë, për sakrificën e madhe që kanë dhënë për popullin tonë, pra që ne sot të jemi të lirë në një shtet demokratik e të planifikojmë për të ardhmen tonë. E gjithë kjo punë e madhe, një sakrificë e madhe pra e herojt, familjes Jashari, është e reprezentuar këtu në 5 projekte të ndryshme, se cila është ashtu unike në mënyrën e vetë se si është e prezentuar. Kemi kërkuar që të propozojnë edhe lokacionet përveç projektit, pra kështu që kemi të hapur gjithë Prishtinën, pra ende nuk kemi marrë vendim se ku do të jetë dhe si do të jetë, mirë po kretë kjo është një proces më se i rëndësishëm për familjen e madhe historike e Jashari. Atëherë, kryetar, gjatë ditës në një paraqitje keni thënë që kanë marrë pjesë në këtë përzgjedhje edhe përfaqësues të familjes Jashari. A mund të na flisni pastaj përzgjedhja e lokacionit, a do të bëhet nga projekti fitues, apo si është menduar? Po them që ajo me siguri do të vazhdoj tash në një proces tjetër shtes, ku edhe me profesionist, po them,
do të konsultohemi për mundësitë ndryshme që i ka tash kryeqyteti, sepse kemi intervenime të shumta transformuese në kryeqytet. Pra potenciale të mëdha që ta gjejmë lokacionin më të mirë të mundun për familjen, për heroin ton kombëtar Adem Jasharin. Pra nuk së bashku me familjen kemi vendosur që ky është një proces që nuk i duhet, duke duhet nguti. Pra nuk duhet të ngutemi të marrim vendime të shpejta dhe për këtë arsye po them që kemi pas dëshirë që ta involvojmë edhe komunitetin në këtë proces. Edhe kjo është duke ndodhur, pra edhe po i shihni kemi projekte të ndryshme, projekte pak ma futuristike ose ma abstrakte me elemente masanej realiste për heroin ton kombëtar. Për komandantin legjendar Adem Jasharin dhe familjen, po them i ftoj të gjithë qytetarët e kryeqytetit, të gjithë faktikisht të Kosovës e më tutje, që të na vizitojnë këtu në hapësirat e kryeqytetit, në hapësirat e komunës të Prishtinës, ku edhe ekspozita është e hapur sot e një javë, e normal që e kemi edhe boksin aty ku mund me votu, me fut votën e vet, edhe me caktu se cili prej këtyre 5 projekteve ju pëlqen më shumë ti. Kryetar, kam edhe një pyetje të fundit, sigurisht nga projekti fitues, pastaj sigurisht që do të caktohet edhe shuma e mjeteve për ta realizuar. Pikrisht, po, ne faktikisht për këtë vit i kemi të ndara 100.000 euro, mirë po, ato janë vetëm fillimi, më dhënë vetëm fillimi, sepse më varësisht për projektit, më varët edhe kosto, pra kosto ende nuk është e përcaktuar, sepse më varët prej projektit edhe prej lokacionit, e pra projekti fitues me lokacionin për zgjedhës edhe do të determinoj edhe koston e projektit. Faleminderit shumë për kohën që ndatë për këtë lidhje të drejtë për drejtë për lajmet. Faleminderit, kënaqësi. Kaq nga kjo lidhje e drejtë për drejtë, edhe njëherë kjo ekspozitë do të jetë e hapur për 7 ditë ku qytetarët do të mund të votojnë drejtë për drejtë në ambientet e komunës së vjetër dhe të shohin projektet për siç edhe e prezantuat, sigurisht përsheshin monumental Adem Jashari dhe si pas votës së tyre dhe procesit të tje, së shpejti do të bëhet edhe për zgjedhja. Arlinda, të falenderoj për këto informacione dhe për këtë lidhje të drejtë për drejtë. U përcjellën të tjera zhvillime të ditës. Presidentja Vjosa Osmani priti në takim ambasadorin e Suedis me cilin diskutoi për zhvillimet e fundit, sigurinë dhe për raportet Kosovë-Suedi. Ata diskutuan edhe për integrimin euroatlantik të Kosovës dhe për përpjekjet e Kosovës për avancimin e prezencës së saj ndërkombëtare sa i përket antarësimit në organizata të ndryshme. Kryeministri Albin Kurti priti komandantin e FSK-s, general lejtnant Bashkim Jasharin, ministrin e mbrojtjes Ejup Maqedonci dhe atë të financave Hekuran Murati. Kryeministri tha se mbështetja e qeverisë për FSK-n asnjëherë nuk ishte më e madhe dhe po punohet çdo ditë që ajo të jetë moderne, e fortë dhe profesionale. Takimi i pason vizitën një ditë më parë presidentit të Agjencisë së Industrisë së Mbrojtjes së Turqisë. Kryetarja AK-s Ramush Haradinaj reagoi ndaj takimit kryeministrit me krerët e sigurisë. A i deklaroi se pas 4 vite qeverisje, premtimet para zgjedhore të Kurtit për ushtrin mbeten të parrealizuara. Si pas Haradina, i ushtarët e FSK-s mbesin me pagat të ulta prej 400 eurosh dhe me pajisje jo adekuate. Sot bëhen 4 vjet kur ish kryeministri Abdullah Hoti dhe presidenti Serbis Aleksandr Vučić nënshkruan në shtëpinë e bardhë në praninë të ish presidentit Donald Trump marrëveshjen për normalizim ekonomik. Shumë nga pikat e marrëveshjes nuk janë zbatuar asnjëherë, ndërkohë të tjera si ajo e njohjes nga Izraeli u zyrtarizua, duke bërë që më 14 mars 2021 Kosova të hap ambasadën e saj në Jeruzalem. Dokumenti nënshkruar në shtëpinë e bardhë 4 vite më parë në mes të kryeministrit të asaj kohe Abdullah Hoti dhe presidentit serb Aleksandr Vučić në praninë të ish presidentit amerikan Donald Trump parashitë normalizim të marrëdhënieve ekonomike në mes të Kosovës dhe Serbisë. Gjatë ditës Hoti nuk theu përgjigje rreth vlerësimeve që ka për atë marrëveshje, por si ish kryeministër Hoti kishte thënë se ajo marrëveshje duhet të shihej si hap i madh drejt finalizimit të marrëveshjes për njohje reciproke. Dy çështje kryesore, dy pika kryesore të kësaj marrëveshje, sepse siç e dini marrëveshja është për normalizim të marrëdhënieve ekonomike në mes të dy vendeve, si hapi i parë drejt
normalizimit të plot dhe njohjes reciproke në mes të dy vendeve. Me njëherë pas në nënshkrimit të kësaj marveshje, Izraeli dhe Kosova shkëmbyen njohje të ndërsjel. Kështu që më 14 mars 2021, Kosova e hapi ambasadën e saj në Jerusalem. 4 vite pas, përveç njohjes nga Izraeli, asnjë nga pikat për të cilat Kosova dhe Serbia kishin rënë në ujdi, nuk janë zbatuar. Profesori Mazlum Baraliu tha se as pikat e marveshjes së karakterit ekonomik nuk janë implementuar. Pika 10 e saj marveshje që është dashur, është përgatitur dhe është dashur të ketë parasysh në aspektin e përfshirjes së Kosovës dhe njohjes së saj nga Serbia, de jure, jo vetëm de facto, është hequr atje nga Serbia dhe ka mbetur një marveshje e mangët, e vakët, e karakterit kryesisht kinse ekonomik dhe do të thosha gjithsesi e dëmshëm për Kosovën. Më 4 shtator 2020 në Washington, ndër të tjera, Kosova u pajtua që të respektoj një moratorium një vjeqar që të mos aplikonte për antarësim në organizata ndërkomtare, ndërka që Serbia u obligua që të pezulloj iniciativën e saj të lobimit ndaj shteteve të ndryshme për tërheqjen e njohjes së pavarësisë Kosovës. Po ashtu, Kosova e Serbia në Washington ishin pajtuar që të zbatojnë marveshjen për autostradën dhe atë të hekurudhave Beograd-Prishtinë. Agjencia e Kosovës për inteligjencë njoftoi për vizitën dhe takimin që kreu i CIA-s William Burns pati me kreun e këtij institucioni Petri Tajeti. Në shenjë mirënjohje për SBA-n, CIA-n dhe personalisht Burns, AKI-a sqaroi se gjatë vizitës më 22 gusht në Prishtinë, në selin qendrore të saj, u zbulua pllaka ku janë vendosura emblemat e CIA-s dhe AKI-s bashkë me thënien e oficerit ushtarak amerikan Joseph Burns, thënbiri të tij William Burns, se asgjë nuk mund të bëjë më krenar se sa shërbimi me nderë ndaj vendit tëndë. Në 25 vjetorin e themelimit, Policia e Kosovës organizoi aktivitetet të ndryshme ku morën pjesë Kryeministri Albin Kurti, Ministri i Brendshëm Gjelal Sveçla e Drejtori i Policisë Gazmend Hoxha. Aktivitetet që nisën sot do të vazhdojnë deri në ceremoninë kryesore që mbahet të premte me pjesëmarrjen e zyrtarëve të lartë të shtetit, menaxhmentit policisë dhe të tëftuarve nga rajoni. Do të ndrojmë tani temë. Dëshmitari Rustem Tetaj, ish pjestari UQK-s, ka përfunduar dëshmin për para dhomave të specializuara në Hag në procesin gjytësor ndaj Hashim Thaçit, Kadri Veselit, Jakub Krasniqit e Recep Selimit. A i tha se përveç Thaçit nuk e nje Kadri Veselin e Jakub Krasniqin. Ish pjestari ushtrisë qlerimtare të Kosovës, Rustem Tetaj, ka vazhduar të shmin para dhomave të specializuara në Hagë, për rastin e ish krerve të UQK-s, Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Jakub Krasniqi e Recep Selimi. Duke u përgjigjur pyetjeve të mbrojtjes të akuzuarve, Tetaj tha se nuk i nje as Veselin dhe as Krasniqin. Une, Kadri Veselin, jashtë në televizor dhe sot pishë qëtu, se kur nuk e kom bo. Edhe masi nuk e kom pa, edhe nuk ka qenë edhe në zonën e luftës, ju lutem, unë nuk di qa kom e thonë me to. Këta e kom deklaru dhe para prokurorisë. Më vetëm për Hashim Thaçin që ju më taku me te, edhe Recep Selimin në Jablanit, edhe ato që i kom folë për para, unë për Jakupin, edhe për Kadri Veselin, vetëm që është spekuloj. Dëshmitari foli dhe për tërheqjen e 1500 trupave në luftë nga Tahir Zemaj për shkak të mungesës së municionit. E më konkretisht i tha ZPS-s se Zemaj nuk mori furnizime që kishte premtuar qeveria Bukoshi. Kështu? Po, premtimet që i ka dhënë Bukoshi me Ahmet Krasniqin me hyrjen në frontin e luftës Tahir Zemaj, neve asë një ndim, asë një logistikës në kava. Gjitha ato arme që i ka marra me të Krasniqi, jenë bloku në Tiranë. Tetaj para trupit gjykues tha se kishte dëgjuar për persona të rëmbyer që më pas dërgoheshin në Jablanis, por që personalisht nuk i kishte parë. Pas pyetjeve të ZPS-s, gjyqtarve dhe avokatëve mbrojtës, Tetaj përfundoi dëshminë e tij në Hagë.
Një mjet shpërthyes që dyshohet se është granat dore, është hedhur në fshatin Privoric të Zubin Potokut. Zëvendës drejtori i policisë për rajonin e Veriut Beton Elshani konfirmoi rastin duke shpjeguar se nga shpërtimi nuk ka të lënduar. Për këtë çështje ka folur në RTK edhe ministri i pushtetit lokal, e duke folur për hapjen e urës së ibrit, ministri Elbert Krasniqi tha se hapja e urës nuk është kundër askujt. Data se kur do duhej të hapej ura është e dakorduar në Bruksel. Është 17 janari vitit 2016. Nga atëherë deri tash, asnjë arsye nuk e shohim nga kjo perspektivë e jona, edhe e sigurisë, edhe e veprimit ndërtnik në veri të vendit që mos tjetë e hapën aja urë për levizin e lirë të qytetarëve, veturave, mallrave dhe kështu me radhë. Çka mund të them nga perspektiva e ministrit të pushtetit lokal, ne kemi pas disa takime me aktorë të ndryshëm serb, jo publik dhe disa publik. Njëri ndër to është edhe takimi i mbajtur bashkë me policinë e Kosovës, ministrin e punëve të brendshme, me kryetarin e komunës së Mitrovicës së Veriut në sallën e asamblesë së komunës së Mitrovicës së Veriut, ku kemi diskutuar gjerë e gjatë me qytetarë prezent. Aktualisht jenë tu zhvillu disa punë në urën e ibrit, është bënë një vlerësim edhe i qëndrueshmërisë urës nga ministria përgjegjëse, kanë dalë me një raport preliminar, besoj se shumë shpejt dalin edhe me raportin përfundimtar. Mirë po, hapja urës ibrit nuk do duhet të shihej sikur një veprim kundër askujt, për kundrazi është në frymën e vlerave të Evropës, Bashkimit Evropian për lëvizjet e lirë edhe qytetarë tashmë nga njëra anë në anën tjetër. Prokuroria Speciale e Kosovës ka ngritur akt akuzë në gjykatën themelore në Prishtinë, departamentin special, kundër një personi të nacionalitetit Goran, për shkak të dyshimit bazuar se në bashkryerje me persona të tjerë e ka kryer krime lufte kundër popullsisë civile. I pandehuri në cilësinë e policit të stacionit policor në Prizren, gjatë kohës së luftës në Kosovë, ka kryer vrasje, tortur, trajtim çnjerëzor kundër popullatës civile të nacionalitetit shqiptar në komunën e Suarekës dhe Traovecit. Po qëndron e hapur ekspozita trilogji vizuale për të pagjeturit e luftës që përfshin fotografi nga Korab Krasniqi, Atë dhe Mulla dhe Rair Sarkisian. Gjatë vizitës, Ministria e Drejtësisë Salbrena Axhiu tha se ekspozita prek thellësisht fatin tragjik të mira qytetarëve të rrëmbyer dhunshëm dhe të zhdukur pa gjurmë gjatë luftës. Ajo rikujtoi se edhe 25 vjet pas luftës, Serbia ende nuk ka kërkuar falje për krimet e kryera. Në rajonin e Kosharës dhe të Padeshit, policia e Kosovës dhe ajo shqiptare asgjësuan bim narkotike. Dyshohet se janë përfshirë disa persona. Pas dyshimeve se në rajonin e Kosharës në afërsi të Padeshit janë mbjell bim narkotike, Drejtoria Rajonale Policisë Kufitore për Rendime në Gjakov, në koordinim me Prokurorinë e Shtetit, kanë gjetur dhe asgjësuar rreth 100 bim narkotike të llojit cannabis sativa me gjatësi nga 1.5 deri në 2.5 metra. Nezmedin Krasniqi, drejtori i policisë kufitare për rendimi, tha se aksioni i sotëm është rezultati i zhvillimit të hetimeve intensive disa javore me qëllim të zbardhjes së veprimtarive kriminale ku dyshohet se janë të përfshirë disa persona. Krasniqi tha se policia kufitare e Kosovës po bashkëpunon ngushtë edhe me policinë e shtetit nga Republika e Shqipërisë. Ne jemi mësuar më herët 2019 në zgjedhjet e 21 që këto qindra mijëra bim narkotike të shkatrohen. Dhe edhe për rastet e kaluam, edhe rastet e tua, do të jemi në koordinim të drejtë për drejtë me autoritetet shqiptare në identifikimin e personave të mundshëm që kanë kryer këtë vepër. Dhe kështu që i marrë të gjitha masat e duhur dhe në koordinim me prokurorin e prokurisë themelore këtu në Gjakov, sot kemi marrë vendim dhe një urdhën gaj që këto bim të shkatrohen edhe të mirën të gjitha provat në identifikimin e mundshëm të personit i cili ka bërë kultivimin e saj. Kjo është një se këtu ka ujitje të bimve, se cëla bime ka ujitjen dhe bimve. Gjatësia ty në është 1.5 m dhe 2.5 m. Në vendin e ngjarjes, janë parë po ashtu edhe njësitet relevante të policisë si zyrtar të drejtorisë për hetimin e trafikimit me narkotik, forenzika dhe zyrtar tjerë policorë. Të gjitha bimet e gjetura janë djegur dhe asgjësuar në vendin e ngjarjes.
Si pas drejtuaj të policisë Krasniqi, policia Kosovës do të vazhdoj punën në hulumtimin, gjetjen dhe azgjësimin e bimve narkotike dhe ndjekin e kultivuesve të tyre në çdo kohë. Ndrojmë tem, rregulla të reja janë vendosur nga Komisioni Europian për hyrje në zonën Schengen. Nga muaji nëntor, sistemi hyrjedaljes do të jetë automatizuar për regjistrimin e udhëtarëve nga vendet e treta, sa herë që kalojnë një kufit jashtëm të Bashkimit Evropian. Komisioni Evropian ka konfirmuar se nga 10 nëntori në shtetet e zonës Schengen do hyjë në fuqi kontrolli elektronik i pasaportave për hyrjet dhe daljet e pasagjerve që nuk janë shtetas të Bashkimit Evropian. Sistemi i hyrjes-daljes do jetë një sistem i automatizuar për regjistrimin e udhëtarëve nga vendet e treta, sa herë që ata kalojnë një kufi të jashtëm të Bashkimit Evropian. Sistemi do regjistroj emrin e personit, llojin e dokumentit të udhëtimit, të dhënat biometrike, përfshirë këtu gjurmët e kishtrinjve dhe fotografimin e fytyrës. Ne po ndërtojmë një sistem të ri mbi ndërveprimin me bazat e të dhënave që mund të komunikojnë mes vete. Kjo do thotë se ne do të mirëpresim miliona vizitorë në Evropë në një mënyrë më të lehtë dhe më të qetë. Kështu për shembull, me sistemin e hyrjedaljeve nuk do të kemi më kontroll manual të pasaportave dhe kjo do të shpejtojë edhe radhët dhe kontrollet elektronike. Sistemi i hyrjes-daljes është krijuar në nëntor të vitit 2017. Mirë po zbatimi i tij është shtyrë disa herë. Këti sistemi do i nënshtrohen shtetasit e rreth 60 vendeve, përfshirë edhe ata të Ballkanit Perëndimor. Pasaportat në të gjitha vendet e rajonit janë biometrike dhe ato përmbajnë shënimet e nevojshme, andaj janë plotësisht në përputhje me kushtet që i ka kërkuar Bashkimi Evropian në mënyrë që vendet e Ballkanit Perëndimor të kenë regjim pa viza për zonën Schengen. Flasim tani për arsimin, dy shkolla në dy fshatrat Podujevës janë përuruar gjatë ditës nga kreu i ekzekutivit me ministra e deputet. Kryeministri Albin Kurti uroi që kjo shkollë të jetë burim frymëzimi për çdo fëmijë, derisa falenderojmë simdhënësit dhe drejtuesit e shkollës për punën e palodhshme që bëjnë. Qytetit të Podujevës që nga mërkurja i ushtuan edhe dy shkolla të reja. Në përurimin e tyre prezent ishte edhe kryeministri Albin Kurti. Fillimisht Kurti së bashku me ministrën e arsimit Arbëriana Gavci dhe me kryetarin e Podujevës Shpetin Bulliqi përuruan shkollën e re të fshatit Dumosh Musli Dumoshi. Para të praneshmeve i pari ekzekutivit tha se për të përmirësuar kushtet dhe cilësinë në arsim, çdo vit e kanë rritur buxhetin. Po vazhdojmë të rrisim mbështetjen e shtetit ndaj fëmijëve dhe familjeve. E përkrahja jonë për edukimin dhe për zhvillimin e trive ton dhe të jetë e pandërprerë. Edhe investimin në infrastrukturën shkollore është investim në potencialin e jashtëzakonshëm që mbartin fëmijët e Kosovës. Ministrja Nagavci theksoj se do të vazhdojnë të punojnë për ofrimin e kushteve më të mira për nxënësit. Vazhdojnë të punojnë me përkushtim çdo ditë. Jemi gjithnjë të gatshëm të japim zgjidhje edhe sikur fillojmë nga themeli, siç është rasti me ndërtimin e shkollës fillore të Mesmetul Musli Dumoshi, një shkollë e cila filloi nga fillimi dhe u përfundua në kohë rekord e me njësisi shumë të mirë. E kryetari Podujevës Shpetin Bulliqi foli për investimet në këtë shkollë që kapin vlerën e mbi 580.000 eurove, por edhe për investimet e tjera në komunën të cilën e udhëheq. Ky projekt ka filluar së ndërtuari me datën 19 qershor 2023 në 24 vjetorin shërimit të komunës Shonë, pra më pak se 15 muaj nga fillimi e deri tek mbarimi i këtyre punimeve. Jo fortlat nga fshati Dumosh, Kurti mori pjesë edhe në përurimin e një shkolle tjetër në fshatin u branç të Podujevës. Ai aty përmendi shumë fishimin e investimeve kapitale në fushën e arsimit. 1400% janë investimet të shtuara në komunën e Podujevës sa i përket investimeve kapitale në arsim. Për ndërtimin e shkollës Ali Hadri në Obranç, e cila kishte filluar të ndërtohej në vitin 2022, janë investuar afër gjysmë milioni euro.
por larg bankave shkollore kanë mbetur nxënësit e shkollës së re Mihail Grameno, aneksi 3 në fush Kosovë. Kjo për shkak të mos përfundimit punimeve të cilat po vazhdojnë edhe gjatë kësaj jave. Kjo ka bërë që shumë nxënës të mos nisin procesin e rregullt mësimor. Opozita e kritikon komunën për keq menaxhim. Dyert ishin të hapura, por jo për nxënësit e fush Kosovës. Ato ishin të hapura vetëm për punëtor të cilët po i kryenin përgatitjet e fundit për hapjen e shkollës së re, aneksit 3 të shkollës Mihail Grameno në fush Kosovë. Kjo ka bërë që shumë zënës të ciklit ullët të mbesin pa mesim përse pak u një javë. Me 19 gusht, në nënkryetari fush Kosovës, Besnik Osmani, në përmjet një videoje, tregonte se shkollën, po e bëjnë gati për nxënësit. Por duhen se paku 20 ditë nga ky postim që shkolla të bëhet gati për mësim. Sedri Emini, ushtrues detyre i drejtorit të kësaj shkolle, tregoi arsyet pse shkolla nuk u hap me 2 shtator. Arsyet pse ashtu, domethënë ka qenë se nuk janë bërë të gjitha përgatitjet deri tash. Jemi në fazën finale të përgatitjes, është duke bërë montimi inventarit, ujë, rryma, të gjitha këto. Shkolla e posedon 18 dhoma mësimit, janë 5 kabinete. Me gjithat, Emini thot se shkolla plotëson të gjitha kushtet për mësim. Madje si pas ti, parashiet që në vitin tjetër edhe fush Kosova të nis me mësimin tërditor. Por opozita fajson komunën për keq menaxhim. Madje ka prityre që nuk besojnë se shkolla do të hapet as me 9 shtator si që është premtuar. Nuk është viti i parë që ndodhë një fenomen i tillë, ka ndodhë edhe vitin i kaluar, edhe viteve tjera të kaluara, që kur të vjen koha e fillimit të vitit të ri shkollor, i gjenë të papregaditura shkollat. Krejt kjo ndodhë për shkak të menaxhimit të dëpt, sa i përket bindjes time, ajo shkollë nuk i plotëson kushtet të jetë shkollë, sepse shkolla do të ketë edhe infrastrukturën përcjellëse, aty nuk ka hapësirë për salë, nuk ka hapësirë për depo, dhe unë me një rast e kom qujtë shkollë e zorit. Por vretja i me kryesore dhe shqecimi im kryesore është sepse nuk ka sigurit të nëzansave. Ajo shkollë është ndërtu në mesin e lagjes ku ka banesa. Zyrtarët thanë se shkolla pritet të hapet të hënën e javës e ardhshme me një kapacitet prej 1300 nëzënësve. Përfaqësues të Sindikatës së Bashkuar të Arsimit dhe Shkencës së Kosovës patën takim me shefin e grupit parlamentar të vetëvendosjes Mimoza Kusari Lila dhe me deputet nga Komisioni Parlamentar për Arsim. Mes tjerë Arsbashku njoftoi se Kusari Lila kërkoi që çështja e iniciuar për ligjin e skemave pensionale të financuara nga shteti të dërgohet edhe me shkrim, duke u shprehur se do të angazhohen edhe për dialog lidhur me kontratën kolektive të arsimit. Për të garantuar kushte më të mira të sigurisë nxënësve shqiptar të komunitetit Ashkali dhe ata serb në Plemetin, komuna e Obiliqit në bashkëpunim me kontratën sociale të USAID-it përruan parkingun në kuadër të projektit përmirësimi kushteve të sigurisë në shkollat e Plemetinit. Nënkryetari i komunës Sibush Mikiqi dhe nënkryetari i komuniteteve Jave Kovic deklaruan se ky projekt është i rëndësishëm në kuptimin e sigurisë së dy objekteve shkollore, ku mbahet mësimi në gjuhën shqipe dhe serbe, dhe se si komunë shumë etnike dëshmon se bashkëjetesa është e mundur. Ka dështuar shkarkimi kryeparlamentarit të Maqedonisë së Veriut Afrim Gashi në interpelancën e ngritur nga Partia Maqedonase e Majta. Ajo që u vlerësua nga analistët ishte uniteti partive shqiptare në kuvendin Maqedonas. Deputetët e kuvendit të Maqedonisë së Veriut me 72 vota kundër dhe 21 pro refuzuan interpelancën ndaj punës së kryeparlamentarit Afrim Gashi të parashtruar nga partia e Majta. Kreu i kuvendit Afrim Gashi e vlerësoi dështimin e interpelancës si nga dhënim të arsyes mbi paragjykimin dhe propagandën. Kjo nuk është interpelancë e Afrim Gashit, por është interpelancë ndaj përkatësisë etnike dhe fetare të kryetarit të kuvendit. Kjo nuk është interpelancë ndaj tejkalimit të autorizimeve të kryetarit të kuvendit në aspektin e sigurisë, por është interpelancë ndaj marrëdhënieve të mira fëmijësore me Kosovën
dhe angazhim për tërheqjen e njohjes së Republikës së Kosovës. Kundër interpelancës votuan edhe deputetet e partisë opozitare BDI. Analisti politik Bashkim Selmani vlerëson se fatmirësia e kësaj interpelance ishte uniteti i partive politike shqiptare, Karshi Nacionalizmit Maqedonas. Është fatkeqësi e radhës me të cilën gjen hapësirë që drejt për drejt ai nacionalizmi agresiv të deportojë edhe në institucionin më të lartë siç është Kuvendi. Mirë po fatmirësia e kësaj ishte uniteti i partive politike shqiptare dhe është një model se aty ku janë të arsyeshëm argumentet dhe faktet, kështu që duhet vazhdojnë partitë politike. Interpelanca e parashtruar nga e majta u mbështet edhe nga deputetet e opozitës maqedonase. Është lansuar platforma digjitale për sektorët e teknologjisë së komunikimit, agrobiznesit dhe përpunimit të drurit. Projekti mbështetur nga USAID ka integruar të dhëna nga burimet e doganave, Banka Qendrore e Kosovës e ATK-ja. USAID dhe IREX lansuan platformën digjitale për sektorët e teknologjisë së komunikimit, të agrobiznesit dhe përpunimit të drurit. Kjo platformë ofron të dhëna gjithëpërfshirëse për këta sektor, duke integruar të dhëna nga burime si dogana, Banka Qendrore e Kosovës, Administrata Tatimore, Ministria e Arsimit dhe Kosova Gjap. For something that might not seem është një moment historik ndoshta për disa jo, por dua të them se të dhënat janë boshti kurrizor i vendimarrjes së mirë. Jam i ngazlyer nga se fokusi ynë është të sektorët kryesor, të bizneset dhe përpunimi i drurit. Këto platforma që ne po prezantojmë sot janë rezultati një bashkëpunimi të ngushtë me sektorit privat dhe institucioneve shërbëtare që synojnë dhe forcojnë kapacitetet tona për të mbështetur një zhvillim të qëndrueshëm ekonomik. Kjo platformë pra e paraqet një analizë të fuqisë punëtore për të tre sektorë, këtë rast për sektorin e përpunimit të drurit në Kosovë. Platforma si e tillë ka informacione të shumta për kërkesën dhe për ofertën. Kjo platformë u mirëprit nga sektori privat. Shohim tani zhvillimet kryesore nga bota. OKB-ja mirëpret përparimin në fushatën e vaksinimit në Gaza dhe bën thirrje për armpushim të përhershëm. Përparim i madh po bëhet në vaksinimin kundër poliomielitit për fëmijët në Gaza, por një armpushim i përhershëm në luftën 11 mujore është i nevojshëm për të lehtësuar vuajtjet humanitare, ka deklaruar të mërkurën Agjencia Kryesore OKB-s për Palestinezët. Si pas agjensis 3 dit pas fushatës në zonat e Gazës qëndrore, rrëth 187.000 fëmi kanë marë vaksinën. Fushata do të zhvendoset në zonat e tjera të enklavës palestineze për fazën e dytë. Fushata unësit nga zbulimi një rastit të poliomielitit tek një fosh një djalë muajin e kaluar i pari në rripin e Gazës për 25 vjetë. Izraeli dhe militantët e Hamasit randë akord për pauza ditore prej 8 orësh në luftimet në zonat të përcaktuara për të lejuar programin e vaksinimit. Deri më tani nuk është raportuar asnjë shkelje. Për parimi madh, çdo ditë në zonat e mesme të Gazës më shumë fëmijë po marrin vaksinën kundër polios, ka thënë të mërkurën kreu i agjensisë OKB-s për Palestinën, Filipe Lazarini. Ai më tutje ka thënë se ajo që nevojitet urgjentisht është një armpushim i përhershëm, lirimi të gjithë pengjeve dhe fluksi standardi furnizimeve humanitare, përfshirë ato mjekësore dhe higjienike në Gaza, ka shtuar ai. Palestinezët thonë se një arsye e madhe për rikthimin e poliomielitit është kolapsi i sistemit shëndetësor të Gazës dhe shkatrimi i spitaleve të saj gjatë luftës. Izraeli akuzon Hamasin për përdorimin e spitaleve për qëllime ushtarake, diçka që grupi islamik e mohon. Të martën, COGAT, një agjensi izraelite e Ministrisë së Mbrojtjes e ngarkuar me koordinimin e dërgesave të ndihmave në territoret palestineze, ka thënë se që nga fillimi i luftës, ajo ka lehtësuar hyrjen e 282.126 dozave të vaksinës së poliomielitit të mjaftueshme për 2.8 milion njerëz. Agjensia gjithashtu tha në një deklaratë se rreth 554.000 doza vaksinash kanë hyrë në rripin e Gazës, të mjaftueshme për mbi 4.9 milion vaksina individuale për smundje të ndryshme dhe epidemi të mundshme në territor. Gaza ka rreth 2.3 milion banorë dhe është një ndër vendet më të dendura me popullsi në botë. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion qendror lajmesh, të nderuar teleshikues, ju falenderoj për vëmendjen. Natën e mirë.